Në pjesën e dytë të emisionit do flasim për një tjetër krizë politike në hapësirën shqiptare, është ajo që ka ndodhur në Prishtinë, ku prej gati 9 muajsh kishte një përplasje mes protagonistëve kryesor të kësaj politike, nga njëra anë kryeministrit Ramush Haradinaj, ndërsa nga ana tjetër presidenti Hashim Thaçi dhe kryetarit të parlamentit zotit Kadri Veseli. 48 orë më parë, zoti Ramush Haradinaj ka dhënë dorëheqje. Një dorëheqje krejt e papritur, të cilën e dha pas një ftese që ati erdhi nga Tribunali Special i krijuar posaçërisht për Kosovën. Nuk dua të çoj institucionet e Kosovës në statusin e të akuzuarit të Ramushit dhe do shkoj aty si një qytetar i lirë. Por pritet aty që të shpallin në Kosovë zgjedhjet e parakohshme, si u krijua kjo krizë dhe si do zgjidhet ajo. I ftuar jemi dyti sotëm është ish ambasadori i Shqipërisë në Prishtinë, zoti Gezim Podgorica. Zoti Podgorica, mirëmbrëma, faleminderit për mbështetjen. Faleminderit juve. Si e gjykoni aktin e zotit Haradinaj duke dhënë dorëheqje? Ajo duhet marrë një lloj kuptimi edhe paksa imponuar, po ta shohë ashtu nga rrethanat që u krijuan, sepse ftesa e gjykatës speciale nuk le mundësi interpretimi që pranohet ose jo. Ajo është e detyrueshme për të zbatuar. Jo, po gjithsesi ta dorëheqjen, mund shkonte dhe pa dhënë dorëheqjen, siç kanë dhënë shpjegime dhe zyrtar tjerë të lartë të Kosovës. Por duke parë në vijë lineare gjithë sjelljen e zotit Haradinaj, kjo përshtatet me gjithë portretin e tij, gjithë konfigurimin e tij politik. Kështu që unë mendoj që dorëheqja e zotit Haradinaj i shkon për shtat Haradinajt. I shkon për shtat gjithë atij profili që ai ka ndërtuar dhe që vendosi edhe një standard, sepse duhet kemi parasysh që pranë gjykatës speciale janë disa procese dhe nga të dhënat ka që disa politikanë të lartë të Kosovës do të thirren atje për të dëshmuar, që janë edhe në pushtet. Gjë që me këtë rast zoti Haradinaj vendosi një standard të cilin nuk mund ta refuzojnë të tjerët. Pra të gjithë atje do shkojnë të zhveshur nga pushteti. Dorëheqja nga posti i kryeministit në fakt i bëri mirë jo vetëm zotit Haradinaj, por i bëri mirë edhe institucioneve të Kosovës, edhe imazhit të saj, sepse ai nuk shkon atje me staturën e kryeministit, por shkon si një qytetar i thjeshtë, gjë që e ka bërë edhe 14 vite më parë, kur ishte 15 vite më parë. Po, 15 vite më parë kur ishte pikërisht kryeminist, 2004. Sigurisht që riciklimi i kësaj akuze ka të shijet e vetë të hidhur, sepse i riciklohet disa herë me gjithë të sfidat që ka realizuar suksesshëm zoti Haradinaj në përballë drejtësisë ndërkombëtare. Por e gjitha kjo ka disa konotacione që kanë filluar. Unë nuk dua ta besoj ose nuk e dëshiroj që të jetë e tillë që kjo ftesë që erdhi zoti Haradinaj në këtë moment është pjesë e një presioni që i bëhet lidhur ose një çmimi që po paguhen për vendosjen e taksës. Ju po aludoni domun që nuk ka të bëjë me të kaluarën e tij në vitet 98-2000, por me taksën që i ka vendosur Nuk mund të jetë tamam ashtu, sepse pa patur asnjë indicie, pa patur asnjë padi, pa patur asnjë dëshmitar atje, nuk mund të thirrësh zoti Haradinaj në gjykatën e Hagës. Pra atje është një dosje. Dhe nuk mundet që kjo dosje të jetë krijuar posaçërisht ose të jetë refleksion i gjithë asaj që ka ndodhur pas taksës. Nuk e mendoj dhe nuk ka arsye që të ketë ndodhur tamam kështu. Por që gjërat jenë shpejtuara, që gjërat të kenë marrë një udhë më të shpejtë dhe të ketë një lloj sponsorizimi, kjo mbase edhe ka ndodhur, gjë që nuk më pëlqen ta besoj edhe për një arsye, sepse nëse atëherë gjykata speciale vepron edhe ajo në një lloj pushteti politik ose në një lloj klime presioni, atëherë gjykatat në vende të tjera që nga një presion edhe më të hapur. Kështu që më demoralizon në besimin tek drejtësia. Ka shumë analistë që kanë spekuluar në media që rithirja për herë të tretë e zotit Haradinaj
në Hag është edhe me një lloj kompliciteti, me një lloj bashkëfaqësie mes kundërshtarëve të tij politik Prishtinë. Pse jo edhe në Tiranë? Reagimet e Prishtinës dhe të Tiranës zyrtare kanë qenë të ndryshme. Do të thënë, çfarë nuancash të ndryshme ka? Të ndryshme, do të thënë, presidenti i Republikës dhe shumë aktorë të rëndësishëm të jetës politike në Shqipëri kanë reaguar në mbështetje të zotit Haradinaj, kanë reaguar duke përshëndetur në emfaz dorëheqjen e tij, si një akt i lartë, një burr i shteti në një dimension që duhet të vendos edhe në marrëdhëniet institucionale dhe që përgjithësisht së vërtetës qëndron si veprim, por ka patur edhe reagime të ftohta të cilat, siç ka qenë reagimi i kryeministit Rama, ose reagime shumë cinike, siç është reagimi i presidentit Kosovës, i cili cilësonte e vendoste të dytin zotin Haradinaj pas këshilltarit të tij. Ndërkohë që ne e dim që dimensioni dhe kontributi i zotit Haradinaj jo vetëm në luftë, por edhe në paqe është shumë i madh, edhe në ndërtimin e institucioneve të Kosovës, dhe nuk kishte pse të përdorej cinizëm nga presidenti i Kosovës në rastin e zotit Haradinaj. E gjitha kjo një lloj kuptimi dhe lënë të drejtë pastaj për ta interpretuar në mënyra të ndryshme edhe këtë thirrje të beftë që u bë atij nga gjykata speciale. Gjithsesi, gjithçka tashmë vërtetet rreth taksës. A ishte e drejtë ajo? A ishte një kundërveprim që ndodhi menjëherë pas këmbguljes autoriteteve dhe politikës serbe që Kosova mos pranojnë institucionet ndërkombëtare dhe më saktësisht në Interpol. Po, vendimi u mor menjëherë pasi u refuzua kërkesa në Dubai. Mes këtij refuzimi, atëherë ndodhi taksa dhe po ta analizosh me saktësi, taksa është iniciuar nga zëvendës kryeministi i Kosovës, Enver Hoxhaj, në pajtim me kryetarin e parlamentit, thotin Kadi Veseli, dhe miratuar pastaj nga kryeministi Haradinaj, por e mbrojtur dhe argumentuar në publik më shumë nga zoti Haradinaj. Kështu që taksa nuk ka filluar si nismë e zotit ish kryeministit të Kosovës. Ajo ka filluar si nismë e zëvendës kryeministrit, zotit Hoxhaj, Enver Hoxhaj, dhe në pajtim dhe në një lloj konkordance, por jo në këto shifra. Ajo filloi me 10% dhe pastaj u kalua në një ekstremitet që ishte 100%. U bë pati ndikimin e vet, sepse pati një reagim shumë fuqishëm ndërkombëtar që taksat hiqej, por në të njëjtën kohë nuk pati të njëjtin reciprocitet që edhe ndaj Serbisë të ushtroi i njëjti presion, sepse vërtet u ushtrua presion ndaj Kosovës, ndaj qeverisë së Kosovës që taksat të hiqej ose të pezulloj përkohësisht, sepse në fund sepse shumica e kancelarive perëndimore kanë kërkuar që ajo të pezulloj përkohësisht, jo të hiqej për 3 muaj. Për disa muaj, për të parë dhe efektet dhe për të krijuar një korridor dialogut të Prishtinës dhe Beogradit, i cili u ngri. Por këmbgulja e zotit Haradinaj ishte e tillë që bëri mundur që taksat të ishte dhe të mbetet edhe sot e kësaj dite në fuqi. Ndaj taksës ka pasur pastaj qëndrime të ndryshme në varësi edhe të konjunkturës politike, por ka patur, siç ka qenë qëndrimi i presidentit të Kosovës, siç ka qenë qëndrimi i kryetarit të Kuvendit të Kosovës, të cilët herë pajtoheshin dhe herë tërhiqeshin, dhe kur ishte puna për të marrë një lloj përgjegjësie, ata i largoheshin, kur ishte problemi për të ballafaquar me publikun në Kosovë dhe për të ruajtur kuotat në politike të tyre në publik, ata pajtoheshin dhe qëndronin fort e kapeshin pas kësaj takse. Cilat janë efektet e kësaj takse sipas jush? Efektet janë shumë fuqishme ekonomike, ato kanë sjell një dëm për tregtarët serb, kanë hapur një korridor që nuk është shfrytzuar aq mirë nga biznesi në Shqipëri,
me qëllim për të plotësuar atë boshllëk që u krijua nga furnizuesit nga Serbia dhe nga Bosnia. Xhiro vjetore rreth 500 milion euro. Rreth 350 deri në 400 milion euro është xhiro vjetore. Një xhiro që nuk është e vogël për një shtet si Serbia, e cila nuk është se shquhet për një produkt aq fuqishëm dhe për eksport aq të mëdha, sepse i ka të kufizuar eksportet dhe normalisht që eksportet me Kosovën nuk zën peshën kryesore, po zën një peshë të rëndësishme në gjithë eksportet që realizon Serbia. Gjitha kjo në Kosovë, në planin ekonomik dhe në planin e nevojave të ditës nuk krijoi në problem shumë të madh, sepse u gjetën korridoret nga Shqipëria, nga Maqedonia dhe vendet tjera që Kosova të furnizohesh me ata mallra që më përpara i merrte nga Serbia dhe kryesisht ishin ushqime dhe ta kalonte, domethënë, këtë handicap që u krijua nga taksa. Por sjellja e Kosovës në arenën kombëtare edhe një herë dhe kërkesa për të vendosur një partneritet midis dy vendeve, besoj që në këtë drejtim dha efektet e veta. Kryeministri i Kosovës u ftua nga disa kancelarie evropiane si një partner i rëndësishëm për të biseduar për këtë çështje. Këmbgulja e tij mbase ishte e tepruar dhe rezultoi e tepruar, por ama tregoi që Kosova po përpiqet të krijojë integritetin dhe personalitetin e vet si shtet, pavarësisht se ishte pjesë e disa nismave të rëndësishme rajonale, siç ishte edhe marrëveshja CEFTA, e cilën ishte e detyrueshme për ta zbatuar. Por interpretimi i taksës kaloi nga një element politik, kaloi në nga një element ekonomik në një element politik dhe këtu mori kartën dhe i qëndroi shumë pas saj ish kryeministri i Kosovës tashmë i dorëhequr. Ju thoni që është e rëndësishme, po jo e për masave të jashtëzakonshme kjo xhiro rreth 35 milion euro në muaj mes e eksporteve serbe në Kosovë. Po për Kosovën është një shifër e jashtëzakonshme, sepse përbëjnë unë partnerin e parë dhe importuesin e parë produktet serbe për Kosovën. Si shpjegohet domun që një vend i cili ka kaluar në një genocid 2 dekada më parë të konsumoj produkte të atij vendi prej cilit më në fund arriti të çlirohet? Edhe vendosja e barrierave nuk u bë për çështje politike, edhe furnizimet nuk kanë pasur asnjëherë këtë ngjyrim. Ata u morën si një produkt i nevojshëm për tregun dhe që kishin një efekt ekonomik dhe që kishin tarifa dhe leverdëshmëri ekonomike. Kosova nuk e bëri këtë sepse kishte një feeling me tregtarët të ndryshëm serb, absolutisht jo. Aja bëri sepse produktet serbe ishin më të lira, ishin më konkurrente dhe në bazë të konkurrencës kishte fituar konkurrenca, nuk kishte fituar stampa. Kaq poro ekonomike të këtë qenë, nuk ka pasur ato kanë qenë marrëveshje favore politike në Prishtinë dhe në Beograd për ta nxitur këtë. Nuk më mërmendën që ka patur favore politike. Ka patur kjo ka qenë thjesht një pjesë e konkurrencës ekonomike, pjesë e leverdishmërisë së palëve dhe ato kanë rënë dakord. Sot çmi mallrat që kanë hyrë në Kosovë, që po zëvendësojnë produktet serbe, kanë çmime më të larta, por janë të detyrueshme sepse mungojnë ato mallra që më përpara. Zoti Podgorica, si e shpjegoni domun që gjithë këta importuesit në Prishtinë që marrin mallra nga Serbia ka një feeling, një lidhje me ministrat pasues njëri pas tjetrit. Dhe në Prishtinë flitet ka shumë për oligarkët sa që flitet edhe në Tiranë. Këto janë lidhjet vjetra të cilat kanë mundur që të relativizohen edhe në periudhën e re.
Sigurisht që ka dhe koridore në cilat është ndërhyrë, nuk është se nuk është ndërhyrë, por veprimi ose kundërvënia me taksen nuk mendoj se ishte në këtë plan. Ajo kishte, gjithsesi ishte e karakterit politik. Nuk ishte asnjëherë oligarkëve. Nuk është se mund të ketë dëmtuar disa oligarkë, sigurisht që i ka dëmtuar, por fakti është që mjaft oligark, siç jemi mësuar tashmë të etiketojmë ose të nominojmë tash, vazhdojnë të jenë shumë prezent në jetën ekonomike dhe politike të Kosovës, të diktojnë në privatizime shumë të rëndësishme, të diktojnë në afera që po ti krahasosh ngaherë me këto që ndodhin në Shqipëri, nuk kam idenë që edhe ja kalojnë. Çështjet e korrupsionit në Kosovë janë shumë të mëdha. Qeveria Haradinaj në këtë drejtim dështoi të ishte e suksesshme. Po kthehemi tek efekti politik i taksës. Mendoni se ajo e kryeti rolin e saj, apo duhet të qëndrojë siç këmbguli Haradinaj në deklaratën e tij të lamtumirës? Për mua efekti taksës e ka kryer. Fakti që pati një sensibilizim shumë të madh të faktorit ndërkombëtar. Fakti që pas kësaj mendohesh dhe po punoi jo vetëm underground, po punoi në të gjitha korridoret diplomatike që bisedimet midis Prishtinës dhe Beogradit të rifillonin dhe të rifillonin jashtë këtij konteksti. Fakti që çështja e taksës u bë pengesa kryesore për rifillimin e këtyre bisedimeve dhe për normalizimin e marrëdhënieve, them që efekti i taksës tashmë ishte konsumuar. Serbia nuk do bënte hapa pas në planin politik, që të tërhiqesh nga ato objektive ose nga gjithë ato çfarë kishte deklaruar në marrëdhëniet me Kosovën. Ajo nuk do të shpejtonte për hir të taksës, heqjes së taksës, njohjen e Kosovës. Nuk më merr mendja se në këtë drejtim taksa do luante rolin e vet. Taksa luajti për aq sa luajti, domethënë në sensibilizimin ndërkombëtar, e relativizoi edhe një herë çështjen, e ngriti edhe një herë dhe i dha edhe një herë një dimension më publik çështjes së njohjes së Kosovës, por nuk mund shkonte më shumë se kaq. Për mua jo vetëm që ajo duhet të tërhiqeshin nga taksa, por më duhet gjeni edhe një korridor për të rifilluar shpejt bisedimet me Kosovën. Më falni, të Kosovës me Serbinë. Po çfarë mjeti tjetër ka Kosova doon për t'ju imponuar Serbisë në negociata? Vetëm taksën kishte. Dhe për të qenë më drejt për drejt doon, si e gjykoni deklaratën e Haradinajt që thotë ju ofrojmë tregun në këmbim të njohjes? Sigurisht që, se thamë edhe pak më përpara, që tregu i Kosovës është një treg i rëndësishëm për Serbinë, por edhe Kosova kishte benefitet e saj në planin ekonomik, sepse ishin çmimet më të tjera. Por nuk mendoj se nëpërmjet tregut Serbia do të tërhiqej nga kjo gjë. Do të lëshonte, ose më saktë do të lëshonte. Serbia ka një diplomaci të vjetër, ka mbështetje në korridore të ndryshme edhe në Bruksel. Ne kemi parë që Serbia jo një herë ka marrë në mënyrë edhe më të shpejtë sepse vendet e tjera përkrahje nga Brukseli, janë çelur, ka patur mbështetje më të mëdha se sa plotësimi i atyre standardeve që janë kërkuar vendeve të tjera, pra Serbia nuk është se nuk ka patur përkthjelje diplomatike. Edhe në Bruksel, flasim për në krahun e lidhjes. Kështu që kjo përkthjelje që ajo ka patur, i ka shërbyer edhe si një garanci për të qëndruar edhe brenda atyre parametrave politik dhe diplomatik që ajo ka artikuluar edhe në marrëdhënie me Kosovën.
Dhe unë i qëndroj asaj që taksa ishte ishte në lartësinë e dur, ishte një reagim shumë pozitiv, por aq sa për të sensibilizuar edhe faktorin ndërkombëtar. Më shumë se kaq pastaj ajo më duket se te i kaloi vetë. I thoni që mund të kthehet, lind kuptohet që mund të kthehet në bumerang, përse? Në bumerang tani do jetë vështirë dhe për ta hequr taksën. Edhe qeveritë të tjera, edhe qeveria që do vi pas zgjedhjeve të 8 shtatorit, nuk do të jetë aq e lehtë për ta hequr, sepse ka marrë një miratim publik. Do shquajtur një gjest dhe një veprim shumë normal, si një lloj simetrie krahas veprimeve që ka bërë Serbia, ka qenë një simetri politike dhe që jo është përgjigjur Kosova, duke treguar një lloj kuptimi edhe një lloj force të një shteti të ri, që pavarësisht presioneve, pavarësisht edhe vështirësive që mund krijohen, i ka rezistuar. Dhe periudha e rezistencës ka kaluar dhe mundet që ajo të quhet si një pedan shumë pozitive. Mirë, por duke patur parasysh që Kosova është në marrëdhënie me gjithë faktorin ndërkombëtar, dhe faktori ndërkombëtar është investuar fuqishëm për rifillimin e dialogut, një pengesë e tillë, nëse nuk te i kalohet, do të bëjë që të ngrijë një proces jo shumë i rëndësishëm, se nuk është problemi a do të rriqet Serbia dhe ta njohë me njëherë Kosovën nëse hiqet taksa. Nuk mendoj se do ndodhë kështu. Në fakt, taksa është pasojë i këtij konflikti politik që po zhvillohet në Prishtinë. U gjet një modus vivendi. U gjet një modus, gjetja në gjykimin tim ishte pozitive, por jo në tejkalimin e së drejtës. Por ndërkohë, kjo është pasoja, ndërsa shkaku është termat e marrëveshjes mes Kosovës dhe Serbisë. Ju keni dieni për terma konkret të kësaj marrëveshje, për shkëmbim territoresh, për faljen e veriut, njëri opsion. Opsioni tjetër është një simetri ose një ngjashmëri me Republikën Serbska të Bosnjës, pra një status i veçantë i veriut të Kosovës. Ka një lloj kakofonie lidhur me gjithë të terma, sepse nga një anë mendohet që dhe flitet për shkëmbime territoresh, nga ana tjetër drejtuesit më të lartë të shtetit në Kosovë thonë që s'do të ketë asnjë centimetër lëshim, që nga presidenti Thaçi e me radhë, të asnjë cënim të territorit të Kosovës, përkundazi po tentohet që t'i bashkohen Kosovës pjesë nga lugina e Preshevës. Pastaj flitet për disa statuse siç nga ato që ju theksuat, dhe ka patur prononcime të ndryshme në nivel këshilltarësh, në nivel nga diplomatësh, ish diplomatësh në detyrë, të cilët kanë dhënë mendime të ndryshme dhe kundërthënëse në këtë plan. Por kemi edhe qëndrime shumë të qarta që nga dy kancelarit, nga dy shtetet më të fuqishme të Evropës, që janë Gjermania dhe Franca, të cilët janë shprehur totalisht kundër ndryshimit dhe të territorit. Gjermania, ndërsa Franca ka qenë neutrale lidhur me... Jo, krejt neutrale, sepse në takimin në Gjermani, Franca ishte e qartë. Ndofta kishte një modifikim qëndrimi ose një gjuhë pak më diplomatike të Macronit kësaj radhe në Beograd. Por në takimin që u mbajt në Berlin, ku ishte në prani edhe të kancelares Merkel, edhe Macron ka qenë i qartë në këtë drejtim. Unë mendoj që shkëmbimi territoreve është një ide e paralizueshme, ose nëse do tentohet realizohet, do të kesh një çmim shumë të lartë. E para do sjell... Nëse është e paralizueshme dhe nëse është realizueshme, do ketë çmim shumë të lartë. E paralizueshme sepse ajo do të sjell një efekt zinxhir, e para. E dyta, nuk mundet dot që sot të vizatohen harta.
nuk është kaq kollaj që kalojnë tani, do kalohet harta, do bjerë këtu. Nuk është Afrika koloniale, periudhës koloniale. Në fundit, ajo sot është përvjetori i njohjes së Kosovës nga gjykata ndërkombëtare. Dhe i kësaj harte, dhe të palëvizur pra, nuk mundet do që të hyet një procesi të ri, nuk është asgjë s'ka të pamundur, por do ketë tham kosto, sepse kjo do sjellë dhe pastaj edhe efektet zinxhir siç jemi mësuar ose siç janë elaboruar disa herë këto probleme lidhur me efektet zinxhir që sjell ndryshimi kuvive. Nuk është se do ngelet pasaj në oreksin e Serbisë për të marrë vetëm këto, por do kalohet në orekset të tjera që lidhen edhe me Republikën Srpska të Bosnjës e me efektet tjera dominon që kalojnë në gjithë Ballkanin. Si shpjegoni domun sepse ka një ndarje simetrik në një grup politikanësh në Prishtinë edhe në Tiranë e kundërshtojnë ashpër, duke përfshirë zotin Haradinaj, zotin Berisha, zotin Meta nga njëra anë, ndërkohë nga ana tjetër domun është Thaçi që e mbështet fuqimisht. Rama ka belbëzuar disa herë dhe ka lënë të kuptohet se dhe ai është dakord me projektin e shkëmbimit. Si shpjegoni domun pse kjo ndarje, pse nuk janë unik, nuk është unik qëndrimi shqiptar? Fatkeqësisht faktori shqiptar nuk është unik në asnjë nga çështjet e gjithë kësaj periudhe të pluralizmit, as në Shqipëri dhe në Kosovë. Po të shohësh me vëmendje që ku ka filluar lufta për shënimin e Kosovës, kemi patur qëndrime të ndara të partive të ndryshme politike në Shqipëri dhe një lloj lidhje, një feeling me parti të ndryshme të Kosovës të transmetuara në planin ideologjik, por që në fakt nuk kanë qenë të tilla. Ata kanë qenë më shumë dashuri mes liderash politik, dhe kur ato janë prishur me njëri tjetrin, kanë reflektuar edhe në marrëdhëniet mes tyre. Po të analizojmë me hollësi këto gjëra, do gjejmë gjurmë të këtyre komunikimeve jo thjesht të brishta, por pak a shumë deprimuese, po të shohësh në planin e marrëdhënieve midis Shqipërisë dhe Kosovës. Kështu që kjo që po ndodh tani nuk është as pak e çuditshme, është pjesë e gjithë kësaj sjellje politike që kanë bërë politikanët tanë prej gati 30 vjetësh, politikanë në të dy krahët flas. Dhe duke krijuar pasaj edhe marrëdhënie gati, por edhe personale. Unë nuk mund ta kontestoj, sepse në fund secili nga liderët ka të drejtë të ketë edhe marrëdhëniet e veta personale me njëri tjetrin, por protokolli shtetëror është protokoll shtetëror. Presidenti duhet pritet dhe të takohet me presidentin dhe kryeministri duhet të ketë homologun e vet, qoftë në Kosovë, qoftë në Tiranë, anasjellës. Kështu që ndërsa në Shqipëri kanë qenë trajektore të ndryshme. Presidenti i Shqipërisë ka komunikim shumë më të hapur, shumë më miqësor me kryeministrin e Kosovës dhe kryeministri i Shqipërisë ka komunikim shumë të afërt. Gjë që nuk ndodh, ata mund të shkojnë në plazhe së bashku, mund të darkojnë së bashku, por në takim, por zyrtarisht duhet të shfaqen dhe duhet të respektojnë edhe protokollin shtetëror. Gjë që siç mund ta keni dhënë re, nuk ka ndodhur. Ky mund të quhet një defekt i vogël në planin publik, por që ka efektet e veta pastaj edhe në komunikimin politik dhe diplomatik dhe ndërshtetëror mes të dy vendeve, duke shmangur padrejtësisht edhe atë që është e nevojshme, që është edhe shumë edhe domosdoshme për një qëllim të unifikuar për këtë çështje. Sigurisht ata mund të kenë diferenca dhe është normale që të kenë diferenca, të cilat duhet shuhen duhet të shohen kur është çështja për të artikuluar për çështjet për problemet të saj natyre. Si e gjykoni akuzat që i bëhen presidentit Thaçi se ai ka ngul në projektin e shkëmbimit territoreve, po i quajmë për konvencion me Serbinë, nën presionin e Beogradit dhe nën frikën e shkuarjes së tij në gjykatën speciale? Thaçi për hir të vërtetës asnjëherë vetë nuk është shprehur për këtë gjë. Ai është shprehur nëpërmjet zëdhënësit vet, po mund ta konsiderojmë tillë
baton agjion dhe nuk vet ai në mënyrë eksplicite nuk është shprehur për shkëmbim territorësh. Përkundrazi, është shprehur për të kundërtën e tyre. Është shprehur për vizatim të kufirit të 400 kilometra të kufi. Ai ka thënë, ai është shprehur për delimitim për të përfshirë në hartën e re të Kosovës pjesë nga lugina e Preshevës dhe asnjëherë për dhënë. Ka folur për kompromis të dhimbshëm. Po, ka folur për kompromis të dhimbshëm, duke nënkuptuar sigurisht këto gjëra, por kur është pyetur direkt që a do të ketë ndryshim të kufirit dhe a do të ketë lëshime, ai gjithnjë ka thënë jo. Të paktën në gjithë komunikimin e tij të drejtë për drejtë. Por nëpërmjet Zgjedhjet, nëpërmjet gjithë enturazhit të tij politik, ai ka lançuar gjithnjë idenë e ndryshimit të kufive, një shkëmbimi të dhimbshëm, një marrëveshje e cila do të jetë afatgjatë, sepse duke realizuar një marrëveshje afatgjatë, Thaçi me Vučić mbase kanë menduar që hyjnë në histori dhe nëse vërtet do ta realizonin një gjë të tillë me kompromis dhe pa efekte, jo vetëm domino për rreth tyre, por edhe pa efekte të brendshme, sigurisht që ata do hynin në histori, por nuk më merr mendja dhe jam i bindur totalisht që nuk mund të realizojnë një gjë të tillë. Duke realizuar një zgjedhje të tillë, ata sigurisht që pastaj do kishin edhe atë imunitet që ju theksuat dhe normalisht që është në qarkullim në korridore të ndryshme. Fakti që Thaçi në dhjetor të vitit kaluar ishte pjesë e nëndheshme e korrigjimi e tërheqjes nga vendimi që mori Parlamenti i Kosovës për një gjykatën speciale. Dhe pas presionit shumë të madh të kombëtar që i bërë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian, u detyrua që atë iniciativë që lindi nga u fol dhe për komando amerikan që mund të hynin në parlament, nëse do kalonte ky vendim. Dhe fakti që u tërhoq, ai u tërhoqën deputetët e tij nga kjo, tregon që frika që problemi i ballafaqimit me gjykatën e Hagës ekziston në qarqet më të larta politike në Kosovë. Nuk e di sa ekziston deri tek Thaçi, por në qarqet më të larta ekziston. Dhe realisht emrat atje artikulohen që nga deputet me peshë të kuvendit të Kosovës deri tek presidenti. Sa janë sakta pasoj kjo mbetet për të verifikuar, por ne flasim në planin A është përgatitur Serbia, politika e saj, leadershipi i saj, po edhe opinioni publik për të kuptuar dhe për të pranuar se e kanë humbur Kosovën? Fakti që presidenti i Serbisë, Vučić, e ka deklaruar këtë gjë, fakti që politikanë të rëndësishëm të opozitës serbe e kanë deklaruar këtë që ne tashmë kemi humbur Kosovën, fakti që presidenti, kryeministja ulen takohen me presidentin dhe kryeministin e Kosovës, tregon që ata një lloj kuptimi e dinë të gjë, e pranojnë të, por nuk kanë fuqinë dhe nuk kanë realizuar akoma të gjithë mekanizmat institucional të cilët do të siguronin atyre edhe jetëgjatësinë politike, sepse për të ndërmarrë hapa të tjerë që shkojnë drejt njohjes së Kosovës. Problemin që Kosova tashmë është një shtet, këtë realitet Beogradi e njeh, pavarësisht se e pohon apo se pohon më të lartë. Fakti që ulet bisedime ka të pohuar. Do ketë një marrëveshje apo parashikoni një konflikt afatgjatë të ngrirë? Sigurisht që kjo lidhet edhe me qeverinë e re të Kosovës, varet e cila do ketë një kompozim krejt ndryshe nga çka sot aktualisht, pasi problemet brenda koalicionit në Kosovë kanë qenë shumë të mpreta, kanë pas agravim shumë të madh, konflikti ka qenë i tensionuar dhe kjo ka qenë mbas edhe një shtys për zotin Haradinaj që të mos e zgjaste më agoninë
e qeverisë së vetë. Mendoj që qeverisja e re du të ketë prioritet kryesor pikërisht këtë rifillimin me termat të përcaktuara mirë të dialogut midis Kosovës dhe Serbisë. Dhe dialogu i cili po kërkohet shumë nga faktori ndërkombëtar, mendoj që do t'jetë ai që do t'i hapë rrugën një lloj normalizimi të çështjes. Sa mund të normalizohet, kjo mbetet për të verifikuar, sepse kërkesa e Kosovës është e qartë që duhet njohur ky shtet. Kërkesa e Serbisë lidhet pasaj edhe me çështje që kanë të bëjnë me futjen e Serbisë brenda territorit të Kosovës për të qenë gjithmonë aty prezente me politikat e saj, me prezencën e saj, me gjithçka që duhet për mos patur aty një Kosovë stabile. Portalet në Prishtinë me burime nga presidenca e Kosovës kanë bërë të ditur se zgjedhjet do të zhvillohen në 8 shtator. Çfarë qeverie prisni ju nga këto zgjedhje? Çfarë konfigurimi? Për mendimin tim që por edhe ky është mendimi i përgjithshëm që mizator në Kosovë, nuk është vetëm mendimi im, është që Lidhja Demokratike e Kosovës do të jetë forca e parë politike. Dhe sondazhet të tilla. Dhe nëse Lidhja Demokratike e Kosovës do futet në koalicion ku gjasat janë që të ketë një koalicion midis Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe vetëvendosjes, sigurisht që do kemi një koalicion të fuqishëm që vështirë për të përballuar nga koalicionet e tjera që mund të krijohen këto ditë dhe që koha shumë e shkurtër. LDK ka një problem sepse ka zgjedhjet me datën 3 gusht dhe varet se si do dalë nga këto zgjedhje. Nëse ka një numër të madh kandidatësh që pretendojnë janë 5-6 kandidatë që pretendojnë për kryetarin e ri të Lidhjes Demokratike të Kosovës, dhe kjo mund të sjellë atyre një moment tensioni dhe përplasje. Por në ndryshim nga të gjitha partitë e tjera, LDK-ja është partia e cila nuk lidhet me emrin e liderit. Nëse PDK-ja vazhdon të jetë partia e Shimit, AK-ja partia e Ramushit, AKR-ja partia e Pacollit, Albin Kurtit, LDK-ja nuk është partia e Sa Mustafës, as ka qenë partia e Fatmir Sejdiut. Ajo ka qenë partia në cilën nuk ishte Rugova, i cili mbetet simbol, por që është parti. Ka defektet e veta, ka trajektorin e vetë të ulje ngritjes, por është parti më konsoliduar, është parti më elitare, është parti e cila nuk ka dëshmuar agresivitet në sjelljen e vetë qeverisëse dhe ka patur, do të thënë, një sjellje të kujdesshme edhe në marrëdhëniet ekonomike. Nuk po flas se është e pastër. Vetëvendosja është një parti që në pamjen e parë nuk është provuar në planin e drejtimit, por drejtimi komunal i Prishtinës dhe tashmë i Prizrenit dhe i Kamenicës nuk është se i kanë dhënë shumë pikaverash pozitiv dhe një besim tek qytetarët. Megjithatë, ajo mbetet e paprovuar në skenën në qeverisje. Në qeverisjen lokale janë këto që unë nënvizova. Një bashkim i tyre përballë bashkimit të partive tjera që mund të futen në koalicion, sigurisht që këta i nxjerr forcë e parë. Nëse do ketë pastaj edhe një bashkim tjetër, ajo mbetet për tu parë. Gjithsesi, qeverisja e ardhshme do të varet, normal që do varet nga numrat, por mendoj që do varet edhe se kush do të jetë kryetari i LDK-s. Sepse ka dhe kush do jetë kandidati i tyre për kryeministër. Në disa portale kanë spekuluar, po e themi, që është bërë një kompromis që kryetar të zgjidhet zoti Agim Veliu, ndërsa kandidat për kryeministër zoti Lutfi Aziri. Ky fundit i njohur për lidhjet e tij shumë të mëdha me Thaçin. Dhe mos pritet dhe ndonjë surprizë në moment të fundit që të kemi sërish një marrëveshje. Thaçi është lojtari më i aftë politik në Kosovë. Më dinaku ndoshta doni të thoshit? Sigurisht që me gjithë dinakrinë e vetë të sprovuar brenda,
dhe nuk është se PDK-ja automatikisht do të jetë jashtë qeverisjes. Me gjendjen e A sotme, duhet të jetë pas 12 vjet? PDK duhet të jetë urgjentisht jashtë qeverisjes, po urgjentisht duhet të jetë jashtë qeverisjes, por varet nga loja që do të luajnë dhe varet, si thash më parë, edhe nga pozicionet se kush do të drejtojë lidhjen demokratike të Kosovës. Megjithatë, ngjarjet e Tregushtit, zgjedhjet që janë me Tregusht, nëse do përfundojnë të qeta me një lloj mirëkuptimi që kundër kandidatët do të arrin ta tejkalojnë veten, ato që do humbasin, dhe ta mbështesin njëri tjetrin, dhe gara të jetë e hapur, atëherë sigurisht që LDK do fitojë dhe do fitojë bindshëm. Do të jetë ndryshe, nuk do ketë probleme. Nëse do ketë sigurisht probleme, nëse do të jetë traumatizuar nga Tregushti, atëherë ato do të reflektohen sigurisht edhe në zgjedhjet e 8 shtatorit, pa diskutim që po. Kjo do të sjellë një dëm Kosovës për faktin se pritet një ndryshim. Ky ndryshim do të vijë dhe është normalisht që të vijë nga dy parti që njëra ka koqës është qeverisje, tjetra nuk është provuar në qeverisjen qendrore dhe mund të ishte një bashkëpunim në terma të mirë përcaktuar atë dy palët, megjithse në profilet e veta politike të dy partit nuk ngjajnë shumë dhe akuzat që kanë bërë kanë qenë shumë të hidhura. Po, do deri dhe goditje me vezë publike. Edhe Molotov. Edhe do një individuale kështu. Por megjithatë në politik njihen këto kompromiset, tërheqjet dhe vendosja e një. Me ato të dyja palët kanë përshtypjen që e konsiderojnë me përjashtim të zotit Aziri, që të dyja palët në leadershipin e LDK-s dhe vetëvendosjes e konsiderojnë emergjencë kombëtare largimin nga zyrat e shtetit, nga zyrat e qeverisë të PDK-s. Paktën kështu janë deklaratat e tyre. Dhe nuk do jetë kaq e lehtë edhe për zotin Aziri nëse fiton që ai të vendosë një marrëdhënie të tillë me PDK-n. Sepse e gjithë retorika politike që do të ketë LDK-ja gjatë kësaj fushate. Po kështu edhe vendosja do të jenë të drejtuara nga kundër PDK-s. Dhe një kthes në momentet e fundit atyre mund të kushtoj shumë për të ardhmen. Do humbin shumë. Jo se nuk kanë çeduar politikisht. Po të shohësh gjithë trajtorin e kemi 6 raste të zgjedhjeve të parakohshme, asnjë kryeminist në Kosovë nuk ka arritur ta mbarojë mandatin e tij, dhe gjithmonë jemi futur në zgjedhjet, gjithmonë Kosova është futur në zgjedhjet parakohshme, po kështu edhe Maqedonia. Zgjedhjet e parakohshme kanë qenë një valvulë shkarkimi të krizës. Dhe realisht janë konfirmuar pothuajse të njëjtët. Po kështu edhe në Maqedoni përveç rastit të fundit ku konfirmua LSDM-ja dhe gjërat nuk është se kanë ndryshuar. Dhe një pyetje të fundit, qeverinë që pritet të dalë nga zgjedhjet e shtatorit, e parashikoni të jetë e kondicionuar nga numrat e listës serbe si kjo aktualja, apo do jetë një qeveri me bazë shumë të gjerë? Mbështetje. Po punohet që të ketë një qeveri si me bazë më të gjerë. Do thënë, nëse kemi një LDK dhe vetëvendosje të cilat do shkojnë në nivelin e 45-50 votave, nuk do ketë më nevojë që të ketë një ndërhyrje edhe nga lista sërbske. Ka mundësi që të ketë një koalicion edhe me partinë Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, megjithëse sulmi ka qenë shumë i fuqishëm ndaj kësaj për gjatë gjithë kohës së qëndrimit në qeveri. Por për të shmangur dofta PDK-n ose nga pushteti, mundet që të pranohet një sakrificë të tillë e këtyre dy partive, po quaj sakrificë, sipas termave të tyre që përdorin politik, për të patur në qeverisje edhe një herë me AK-n. AK-ja ka patur një rritje, dhe me veprimin e zotit Haradine, AK-ja do marrë më shumë pikë në planin politik dhe elektoral.
Ky veprim i zotit Haradinaj në Kosovë është kthyer pozitivisht në elektorat dhe zotit Haradinaj kjo i ka shërbyer. I ka shërbyer në shumë dimensione, po i ka shërbyer edhe në këtë drejtim. Nga mbështetja publike i shtritur. Po, kështu që mund të shkoj sot, sipas disa sondazheve, AKJ ka kaluar nga 11-12% në 18%. Që do të thotë janë rreth 20 deputet. Edhe po ja 1-2, do të thonë ky është një nivel shumë i lartë dhe bën që të ketë një qeverisje të qëndrueshme dhe jo të tillë që siç ndodhi në qeverisjen e mëparshme ku AKR-ja me 90 zëvendës ministre. Jo vetëm me 90 zëvendës ministra, po me 1 ose 2 deputet të kishte 3 ministri. Keni fjalën për zotin Pacalli. Zoti Podgorica, falenderoj për intervistën. Faleminderit ju.